Unë jam Milot Bicuri prej Gjakovës, jam themeluesi i ndërmarrjes Kreativ, ndërmarrje e tekstilit. Fokusi i kësaj ndërmarrje ka qenë shërbimet e qepjes për brende të ndryshme europiane. Përkundër kërkesave në rritje që kemi në vazhdimësi nga partnerët tonë, ma ekzaktësisht për dyfishim të kapaciteteve, ne jemi tu has në vështirësi për gjetjen e punëtorëve të ri. Për punëtorë të kualifikun ka mungesë të jashtëzakonshme, sidomos për udhëheqësat e prodhimit. Momentalisht i kemi të importun prej Shqipërisë, jemi tu punu vetë në drejtim tu i trajnu gjeneratat e reja. Prej eksperiencës që kemi pas me shkollat profesionale, na kanë pru disa nxënësa për praktikë, edhe pse e kanë zgjedh rrobaqepësinë si degë për me kry shkollën e mesme, e kemi pa një jo interesim tek ata nxënës. Ka mundësi me qenë një bashkëpunim ma i mirëfilltë edhe nëpërmes shkollave, edhe nëpërmes komunës për me u zgjidh këtë problem. Vetëm që duhet vullneti edhe.